Shtrati i lumit vjos në segmentet e veçanta të tij është gërryer si pasojë e marrjes së lëndëve inerte pa kriter. Kjo ka ndodhur në vendin e quajtur fshati Nuslalaj të komunës Frakull të rrethit Fier. Vetëm për një muaj e gjysmë lumi vjos në një gjatësi prej 1 km ka ndryshuar shtratin e tij të zakonshëm duke u zgjeruar në drejtim të tokave bujqësore. Kryetari i kësaj komune, Viktor Cervenaku, është prirur për një raport se në lumin vjos po bëhet një masakër nga marrja e lëndëve inerte pa kriter dhe në mënyrë të paligjshme. Sipas Cervenakut, një firmë nga Vlora në mënyrë të paligjshme dhe jashtë çdo kriteri ka hyrë në territorin e Fierit duke futur në punë ekskavator të fuqishëm, duke marrë zhavorin e lumit në mënyrë të pakontrolluar. Tu po punohet në mënyrë parapara nga një firmë nga Vlora, që ka hyrë në pjesën e Fierit, ka hedhur shtratin e lumit të krahët e kundërt dhe shikoni se çfarë bën, po shfrytëzon lumin në mënyrë barbare. Ai nuk zotron asnjë dokumentacion të paktën që punon as i leje. Asa pushteti vendor pas jam lidhur me komunën e Vosel dhe nuk ka leje për këtu. Jam lidhur edhe me inspektorin e ndërtimit, nuk ka leje zotria për të punuar. Punon komplet pa leje, është komplet pa letra. Dhe unë presi se shteti të ndërhyj forcisht i sekuestroj këto mjete. Si shikohet edhe nga pamjet, gërmimet janë bërë dhe vazhdojnë të bëhen jo vetëm në lum, por edhe anës tij, duke krijuar erozionet e tokat bujqësore të fermerëve të komunës Frakull. Kreu i komunës Frakull shprehet se ka një vendim qeverie ku thuhet se lumi vjos deri në vitin 2017 nuk duhet të shfrytëzohet nga Uremi Folit deri në Cakrën.